Në kuadër të muajit të monumenteve të kulturës dhe 80 vjetorit të çlirimit të vendit, në Muzeun Etnografik në Elbasan është çelur një ekspozit nga Instituti Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore. Ekspozita solli për publikun materiale grafike të monumenteve kulturore të cilat janë dëshmi e trashëgimisë sonë të pasur. Specialisti Andrea Pambuku thotë se qëllimi kryesor është promovimi i trashëgimisë sonë kulturore. Jemi vendosur në Elbasan, me qenë se kemi të bëjmë edhe me një monument të trashëgimisë kulturore, po një kosisht edhe përsa i përket vlerave të saj unike. Ekspozita jonë Muaj Monumenteve është një iniciativë krahas shtatori që është Muaj Monumenteve, po ashtu edhe në rastin e 80 vjetorit të çlirimit të Adheut, është një iniciativë i KTK-s për të ekspozuar një pjesë të arkivit tonë të trashëgimisë kulturore, dhe për të nxjerrë në pa një pjesë të fotografive, rilevimeve, po ashtu edhe grafikave të tjera të cilat janë punuar ndër vite që nga themelimi i institutit tonë. Me këtë ekspozitë synohet ruajtja dhe promovimi i trashëgimisë kulturore të vendit tonë, duke shërbyer si një urë lidhse mes të kaluarës së pasur dhe brezave të rinj. Kjo i shërben si shpalosjes dhe njohjes së të gjithëve me këto lloj monumentash, po më shumë është edhe çështja e edukimit. Në fakt thua është një ambient i veçantë, sepse dhe vetë kjo godin është një nga është monument i trashëgimisë kulturore të Elbasanit dhe të kombit tonë, dhe është një ekspozit që njallë mjaft interes, si që edhe shihni edhe në tani në këto momente, kam mjaft vizitori që po e vizitojnë dhe frekuentojnë dhe shofin gjitha këto të trashëgimi të pasur kulturore që kemi Si Elbasani është një nga qarqet më të pasura arkeologjike dhe përrydhoi edhe ai monumenteve të kulturës, çka ka arritur interesin e vizitorëve për to.